komod goca dhe shuna kur bëjnë të skenet e puthjes, apo... Unë ende nuk e kam përjetuar. Nuk i ke përjetuar. S'le kisha problem. Bledi kishte një pyetje? Varë. Kete një pyetje? Kam shumë pyetje. Jo, këtu më lidhe me temën me puthjen, me që po diskutonim me puthjen apo me ishin? Me puthjen apo me ishin? Ku të duash ti? Do të ishi. Rikthehemi te ishi. Blet Mane, ke patur eksperiencë që të dashurohesh me ishin e shokut? Tingëllon edhe erotike, edhe pak perverse, po edhe jo besnike, tema që keni zgjedhur sonte. Gjithsesi, duke jetuar në një shoqëri e cila nuk është më e hapur, po është e shpartalluar, neve nuk na bën më përshtypje një lidhje me një isht shoqes apo... Po pse, ka disa rregulla që respektohen, apo është normalitetin momentin që ka ndjenja është ndjenjë? Po, njerëzit nuk e ndrydhin më ndjenjën, njerëzit nuk tjetërsohen më. Njerëzit duan që atë që ndjenjë në një farë mënyrë edhe ta shprehin dhe ta materializojnë. Por problemi është, po botash do thotë. Pra, ne kemi një problem shumë të madh si shoqëri me opinionin. Pra, gjithçka që ne bëjmë kemi merakun se çfarë do thonë të tjerë. Lagja, rruga, qyteti. Se kemi raste për shembull që edhe janë martuar, unë di raste nga eksperiencat e mia të hidhura që është vrarë një vëlla dhe vëllai tjetër ka marrë nusen e ati vëllai që është vrarë. A kupton, madje ka rritur edhe fëmijën dhe ka lindur një fëmijë tjetër. Janë disa zona që kanë dhe si një pjesë tradite këtë? Po ka dhe tradit, ka dhe për burëri, ka dhe duan që kunatën të nxjerrin një shtëpisë që të martohet me dikë tjetër, por po flasim në kohët moderne, në kohën e teknologjisë që ndoshta mua më tingëllon shumë erotike kjo pjesë. Që nga momenti që lidhja e parë ka mbaruar, atëre në qofse mes dy palëve ka një lloj ndjesie. Nëse do të ndodhte aty, çfarë do bëje? Ke ishin e një miku tënd shumë të mirë, përpara dashurohesh. Nuk jam konservator si Ervini. Pra s'do i thoje jo. Jam liberal si Windy. Kështu që ku di ti si është Windy? Po shikoj produktet. Videoklipin, duke që nuk është nga ato mendje ndrydhurat. E pra liberale. Liberale. Dhe me që jemi te konfirmi i sigurisë dhe garancisë, përpara se të pyesim Windin se si e ndan. Jo, nuk të gënjen. Mirë, bro. Wind, do e ruash vetëm pak fare, sepse kam një mesazh për të përcjellë tek gjithë ata, përpara se ne të hyjmë me themelit tek tema jonë që Blet Mane na e quajti edhe pak erotike, e çdramatizojmë pak diskutimin dhe ju jap një mesazh të rëndësishëm në lidhje me shtëpinë tuaj. Mbroni shtëpinë në Eurosig. Në çdo rast, shtëpia është më shumë se sa një ndërtesë. Është vendi ku ndihesh i sigurt dhe ku ndahen momentet më të bukura. Siguro pronën tënde me Eurosig dhe përfito. Mbrojtje nga zjarri, tërmete, përmbytje dhe fatkeqësi natyrore, çmime të përballueshme për çdo familje, shërbim i shpejt në rast dëmi dhe qetësi mendore për ty dhe familjen tënde. Eurosig kujdeset për ato që kanë më shumë rëndësi. Faleminderit Eurosig. Dhe tani, shkojmë tek ajo që s'është fare sigurt se si do të vej kjo temë me diskutimin ton. Windy, opinioni yt, atë ka ndodhur ty të kesh një pëlqim për ishin e një mikeshës tënda? Nuk më ka ndodhur, por unë mendoj që gjëja kryesore që ne duhet të citojmë, që është faktori që e ndan nëse është tradhti apo ndjenjë. Është pak edhe fakti nëse e zëm shoqja ime, ishin tim, e njohi kur nuk më kishte shoqë mua? Pra unë e kam bërë shoqë të re. Cilat janë faktorët që bëjnë okay nëse kjo gjë ndodh? Shiko, unë mendoj nëse unë njoh një vajzë të re dhe më duket një vajzë shumë cool, më pëlqen tipi i saj dhe unë e bëj mikesh. Po. Po nëse ajo qëllon që është njëkohësisht e dashura ishit tënd, ti do ta kishe bërë shoqe duke ditur këtë fakt? Me thënë drejtën do thoja, po ky drejtë njëta shije si unë ka, njëta goca duam, por nuk mendoj që për mos ishte problem, po mendoj që ishte më e sikletshme për ata. Dhe do ishte problem nëse ti do ta kishe shoqen tënde aktuale dhe do të krijoni një raport. Shikon, nga një ranë do thoja, varet, kush është ishimi preferuar kjo, apo jo? E zjerojmë pak temën e diskutimit. Xhenet, ato do të bënte ty diferencë, për shembull kjo që thot Windy, sa raport të ngushtë mund të kesh patur ti me eksin tënd, a ka qenë një lidhje aq serioze? Pra ka qenë lidhje apo thjesht kishte dating me dika? Se nëse është dating, më të vështirë planimin, po. Nuk kisha mujt në asnjë lidhje serioze, as kështu dating, s'kisha mujt. Nuk do e kishe toleruar fare. E di si e mendoj në Xheneta. Po sikur, okay, unë njoh këtë djalë, nuk na eci muhabeti, po ndoshta ky është shpirti binjak i kësaj tjetrës.
Prandaj them, unë isha largu nga ajo treshe. Edhe nga shoqja jote nëse dhe kështë shumë shoqja? Mi, po diskutojmë rastin që ka përfunduar marrëdhënia, nuk po themi që ju t'jeni akoma në një raport edhe të hyjë një person i tretë. Pra flasim për raportet të ndërprera, për ish partner. Po në qovë se një shoqe imja, ish lidh tani me ish partnerin tim, bë fjale për shoqe që unë rri tërkos me to, unë nuk i kisha fola asaj ma, se më duket sikur po të prej mbes pak. Se ti thua, ajo e ke mbaruar atë histori. Po pa marrë parasysh, që i duhet asaj ishi jem. I pëlqen, është ndjenjë, nuk Po komandohet. në regull, pra unë largohem nga e, se nuk e du një shoqe të tillë. Ke frikë se mos do të ndodh diçka më shumë? Unë mendoj, jo, unë ndoshta mendoj që nashta edhe kur kohën, kur kam qenë unë bashkë me të, ke pas ka këshim me një tjetër. Se ju mendoni se kur një njëri shkon ta bëjë të gjën, bën dhe më shumë gjëra të tjera më të Graciano. Normalisht që po. Sepse nuk është, më fal Graciano. Nuk është vetëm tek Nuk është vetëm fakti që po pra, është diçka që ka ndodhur pak më përpara Po nuk po ta pra ti merr. fillon hamëndësimin nëse ka patur Po më parasysh nuk është gjëja që po ta merr, se nuk mundet kërkosh me ta marr pa deshtaj. Mirë, pra Gjeneta thotë që ajo do të fillonte pasaj me prapavjen e mendimeve nëse ka ndodhur diçka të më herët. Të gjithë neve kemi një stereotip të personave që duam. Po ta shohësh, do me thënë të gjithë janë të prirur. Mua më pëlqejnë brunet në këtë rast dhe nusën e kam brune. Kupton, dikuj tjetër janë të ndara dhe ti që në fillim ke prirje pëlqimi ndaj një personi ose nuk ke fare. Po pra, nuk është i krijuar kështu. Pra ti po thua që ka ngjashmëri mes ishave të tu? Patjetër, personi fizikisht, tiparet, karakterit shkon gjithmonë tek ajo çfarë i pëlqen. Ti di që Argjera do të dëgjoj këtë intervistë. Patjetër, dhe unë gjithmonë jam prirur. Ke patur kur ti lidhe me ndonjë bjonde? Kam pasur, po jo na ishe filmat. Unë Ideja është që që njerëzit janë të prirur, faktë unë kështu e mendoj, janë të prirur të kenë atë stereotipin e vetë. Ideja është këtu, në momentin që unë një shok e kam afër dhe ai lidhet më pas me të ishte dashurën time, do të thotë që ai e ka parë që në fillim atë sy. Dhe kjo nuk është absolutisht normale dhe nuk është shoqëri e pastër. Dhe më problem është shoqëria vllazërore në këtë rast se sa marrëdhënia që ti se ke më. Graciano, ti nuk e ndalon të, është më e pisët. Kur ti je në marrëdhënie dhe ti besoj se ke dëgjuar shumë raste, jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë. Është më e poshtër kur ti del në marrëdhënie me dikë tjetër, madje ka dhe raste kur çifti shkon dhe merr dhe shoqen me vete në jug edhe thot hajde te me neve dhe ti pastaj zbulon që shoqja shkon me të dashurin tonë. Po, ka ndodhur shumë. Edhe është e tmerrshme. Dhe thonë që pse e futet ti ke dhoma, s'është tjetër. Përfundoj ajo, mos mendo ti edhe që kur është ndarë nuk kam pas një flirt përpara. Harroje këtë pjesë. Po pra ti e quan që nëse ndodh një lidhje e tillë, automatikisht ka patur pëlqim që nga të dy më herët. më përpara. Definitivt. Unë e vina kam